penduar. Të paktën është Samir Korresh, është Dashnor Sula, është Suf Çela, është Bujar Leskaj, të paktën sipas informacioneve të mia, Bledion Albati, gjithashtu është një tjetër emër i cili ka shprehur gatishmërinë në mbledhjet e grupit parlamentar Bardhi Berisha, të cilët janë shprehur të gatshëm në mbledhjet që kanë zhvilluar se munden që të hyjnë në grev urie të menjëhershme për atë që ata e konsiderojnë shkeljen të drejtave të tyre kushtetuese si deputetë Republikës së Shqipërisë, që lidhet me faktin e ndryshimit të ligjit në formë të njëanshme dhe pa konsensus të komisioneve hetimore parlamentare. Të paktën këto kanë qenë pretendimet e tyre dhe informacionet që ne kemi për këta, të paktën për këta deputet. Ndërkohë, sa i përket raportit Garde Republikës deputet, ka qenë një raport i këtyre muajve mjaft i ashpër mes palëve, pa çka se deputetet e opozitës kanë deklaruar se Garda Republikës nuk po zbaton urdhrat që ajo do duhet të zbatoj, nuk do duhet që të kontrolloj fizikisht deputetet e Republikës së Shqipërisë në momentin që ata hyjnë në kuvendin e Shqipërisë. Këto gjithmonë janë pretendime të deputetve të grupit parlamentar të Partisë Demokratike, sikundër ka pasur edhe deklarata kjo ditëve të fundit të paktën e Ina Zhupës me së bashku me disa gra deputete të tjera, të cilët kanë deklaruar se në momentin që kanë tentuar të hyjnë në kuvendin e Shqipërisë janë përballur me forcë fizike të gardistëve burra, që kanë deklaruar se janë edhe dëmtuar nga ana tjetër. Të paktën këto kanë qenë deklarimet e tyre, teksa situata përpara kuvendit të Shqipërisë vazhdon të jetë e një